Mirë, kthehemi sërish në studion ABC Live dhe në këtë pjesë më është bashkuar eksperti i pushtetit lokal Agron Haxhimali. Agron, përshëndetje dhe mirë se vjen. Përshëndetje, faleminderit. Ndërkohë që herë të tjera kemi qenë në studio bashk në panele apo edhe intervistat teke që kemi zhvilluar, në fokus kemi pasur komisionin parlamentar për ndarjen administrative, reformën territoriale, ndërsa këtë herë po për pushtetin lokal do të flasim, por në një tjetër qasje, një strukturë nga situata e ditëve të fundit që fatmirësisht i lan pas, po fatkeqësisht pasojë ato kanë lënë. I referohem për mbytyjeve që janë zhvilluar kryesisht në zonën veri perëndimore. Flas për Shkodrën, për Lezhën, zbresim më poshtë pjesa e Durrësit. Është një situatë e përsëritur. Vit pas viti, sa herë që ka rreshe me këtë intensitet, duket sikur nuk e përballojnë dot këto zona për 1001 arsye. Po ndërkohë, banorët kanë të tjerë problematika, qytetarët. Hasen me pjesën e rimbushtimit ndoshta shumë të avash si procedurë, ndoshta ai her pas here të lën shumë pas dore dhe kalon shumë kohë, ajsa edhe mund të harrohet. Janë ata që e vuajnë në kurriz. Ku flasin për situatë të tillë të përsëritur, këto vonesa, burokracira, cili është roli i pushtetit lokal në këtë mes? Shiko, lidhur me çështjen e për mbytyjeve, do ta filloj kështu me atë që s'është gjë e mirë në fakt ta themi, por më mirë ta ndërgjegjësojmë publikun që të jetë i përgjegjshëm për atë çfarë ndjen mbi bashkinë, mbi qeverinë apo institucionet e tjera. Për mbytjet në Shqipëri janë një serial i pafundëm, nuk dihet se kur do t'i mbaroj fundi. Paktën në eksperiencën në time, le themi këto 30 vite në demokraci, ne i kemi ndesh sa herë këto gjëra, por mirë që është serial, por është një leksion i pamësuar, janë mësime të panxjera nga praktikat e mëpërparshme. Çfarë duhet të them me këtë? U përmbytëm në 2010-ën. Dhe harruam që kishim të tjera probleme, askush nuk e vuri ujtin zjarë nga pikpamje institucionale, ligjore, infrastrukturore, që të merte masa të tjela që unë mendoj janë të parandalushme. Le themi, ne kishim 2017 dhe 2018 që akoma qytetarët nuk janë kompensuar, por pashkuar të kompensimi, si ka mundësi që kjo politik, këto institucione, që pushteti vendor dhe ai qendror, nuk e vun ujë në zjarë sa duhet për të morë masat të tila kryesisht parandaluse. Dhe ky është defekti më i madh që sot ka sistemi i mbrojtjes civile në Republikën e Shqipërisë, që në ato fazat e para që unë ju mësoj studentëve dhe mua më mësojnë ekspertë të tjerë në trajnime brënda vendit apo jashtë vendit, apo që janë manuale që i përcakton dhe strategia jonë, parandalimi, gatishmëria, përballimi dhe riaftësimi. Në fazën e parandalimit, ne e kemi 12 muaj paqe me veten. Askush nuk investon në infrastrukturë, askush nuk parashiko, kanalet e para, dyta, treta, hidrovore. Ka diçka këtu te kjo faza, përveç se duhet vullnet për ta bërë këtë gjë, për të marrë masa për parandalimin, i bie që duhet nga çfarë ka ndodhur vite më përpara, duhet të skanojmë se kush kanë qenë shkaqet që na kanë çuar në përmbytje, që ti rregullon ato shkaqe. Tashti ne ja po, a kemi rastin e para 10 ditë, para 2 javëve. Po. Vazhdoi ajo puna, aty ajo zhurma filloi me debat politik, jo e ka fajin kryetari i bashkisë Shkodër, siç e ide retorike kryeministrit e pafalshme në fakt. I gjithmonë ka ndodhur në mënyrë të tillë, se të njëjtët probleme kishim dhe në Lezhë ku kryetari është i majorancës. Pra, sistemi këtu nuk funksionon siç duhet. Unë nuk dua të mbroj asnjë kryetar, as dua të godas asnjë kryetar. E kam fjalën me sistemi. Sistemi nuk funksionon siç duhet. Pasi Shqipëria dihet botërisht, raportet e kanë përcaktuar të qartë që Shqipëria është vend me risk shumë të lartë nga fatkeqësitë natyrore, qoftë nga zjarret, qoftë nga tërmetet, qoftë edhe nga përmbytjet. Pse kaq e vështirë është sot që të bëhet një strategji e qartë dhe të investohet kryesisht në ato bashki ku potenciali për ndodhi të tilla, për ngjarje të tilla, për fenomene të tilla, po është i madh, po ne kemi mësuar tash porashi në Shkodër, do kemi përmbytje. Po do diet Torovica përmbytet sa herë, fushat e Lezhës përmbyten duke ardhur deri në Durrës. Por këto fenomene i kemi edhe në Fier edhe në Vlorë. Ndaj shikojmë me keqardhje shumë të madhe që këtë serial të përmbytjeve e kalojmë në retorikë politike, nuk bëjmë kuadri ligjor të mirë, nuk mbështesim pushtetin vendor me mjete financiare dhe me para për këtë çështje, për parandalimin. Pastaj kur vi puna për kompensimin apo riaftësimin e ekonomisë, kjo është i gjë tjetër që në Shqipëri nuk është ky koncepti që ta riaftësojmë ekonominë lokale apo të fermerët i dalim nga kjo situatë. Më konkretisht,
një banor në Lezhë, po e zë. Po. Ka një sipërfaqe hektar tok, ka bagti, ka të gjitha, do të thënë merret kryesisht me fushën e bujqësisë, që varet me çfarë i siguron të ardhurat. Çfarë i takon nëse ka përmbytje të shtëpisë etj etj? Çfarë procedurash kryen këtu në bashki ta zëm për të bukur. Për të marrë dëmshpërblim, rimbursim, kompensim, nuk e di. Çfarë i takon? Shumë pyetje e drejtë për drejtë dhe qartë dhe qytetarët meritojnë një sqarim. Legjislacioni ka përcaktuar qartë. Kompensimi i dëmeve nga fatkeqësitë natyrore i jepet qytetarëve në rastet kur bashkia ose qeveria, apo pra kur kemi shpallje të gjendje të fatkeqësisë natyrore në nivel lokal, e shpall bashkia Shkodër apo Lezhë, nuk e ka shpallur, në nivel rajonal kur ngjarje të tilla janë për te një bashkie brenda një rajoni të caktuar, apo kemi në shkallë kombëtare që është pallë qeveria. Ky është defekti i parë, edhe këtu ne kemi pas edhe në Këshillin Konsultativ me Qeverinë Qendrore debate shumë të ardhur që përcaktojmë kriteret e qarta se kur duhet të shpallet. Gjendje fatkeqësie. Po, a ishte gjendje fatkeqësie natyrore kjo në Shkodër? Askush nuk e thot, tash po themi me vendime, po opinione mund të japi. Por gjithsesi, praktika është e tillë. Bashkia në këtë rast ngren një grup për evidentimin e dëmeve. Po. Është një komision për tre vetë, shikon në teren. Dëme në toka, në bakti, në njerëz, në objekte, në shtëpi, kudo çfarë është dëmtuar nga këto përmbytje. Pastaj ka një grup të vlerësimit të dëmeve. Është veç, grupi i evidentimit ka evidentuar në teren 10 objekte, 5 magazina, kaq sipërfaqe tokë bujqësore me njonjë apo me gruar apo me çfarë ka pas apo agregate të bujqësisë, magazina apo nuk di. Edhe thot po mu kaq është numri i objekteve, subjekteve që më është dëmtuar. Këtë listë e përcakton ligji këtë, vendimi i Këshillit Ministrave për procedurat e kompensimit, e kalon tek një komision tjetër që është Komisioni për Vlerësimin e Dëmeve, ai ka rregulloret e veta. Për kaq sipërfaqe kompensohet, kaq për dëmet nga objektet i referohet çmimit të referencë të qeverisë apo entit të banesave. Pra, edhe ai ka rregulloren e vet. Në këtë moment, pasi grumbullohen gjithë këto të dhëna, proces verbali dhe relacioni i kalon këshillit të bashkiak me listën dhe masën e dëmshpërblimit. Kjo gjë ka ndodhur në vitin 2010 dhe pas vitit 2010 ka pas jashtëzakonisht probleme. Për shembull, për përmbytjet 2017 dhe 2018-s, akoma qytetarët nuk janë kompensuar, për në këtë rast nuk është fjala dëmshpërblim, po është kompensim, për arsye se s'ka pas mjete financiare. Çfarë po ndodh sot? T'jem këtë i sinqert, nuk kam shumë informacion nëse Shkodra dhe Lezha janë duke ndjekur këtë procedurë për kompensimin. Por, ajo që është rëndësishme, duhet themi dhe një fakt, t'jem këtë i sinqert me teleshikusit tuaj, që qeveria ju jep bashkive një buxhet për masat parandaluese për mbrojtjen civile që shkon deri në 4%. Ju keni transmituar në kronikat tuaja, edhe në intervistat e mia, kam thënë, dhe mediat tjera kam thënë, dhe në raport është përcaktuar që bashkitë janë shumë të ngurta për ta shpenzuar. Pra, kjo është kulturë, pra, çfarë do të. Sepse ti nuk e kupton nëse e ke prioritet. Për mua Shkodra, Lezhë apo zonat fushore duhet ta kenë prioritet këtë, ato duhet ta ndajnë buxhetin. Dhe në këtë rast legjislacioni nuk i pengon për hir të vërtet, edhe pse i qëndroi fakti që janë të nënfinancuara bashkitë dhe ky 4% nuk përballon asgjë. Por ligji thotë deri në 8% të këtij dëmi të shkaktuar bashkitë duhet ta kompensojnë brenda buxhetit total të tyre. Duhet ta bëjnë për hir të vërtet, të jemi këtë sinqert tash. Maj djat ato duhet ndërtojnë ta zgjidhin këtë lloj problemi. Pastaj është shumë apo është pak të lobojnë, të ngrejnë zërin për plasen me qeverinë që ty arrisi buxhetin në këtë rast. Por, a mjafto ky 4% nga fondet e kushtëzuar apo 8% e totalit të buxhetit për bashkitë? Jo, ne kemi rastin e vitit 2018-2019 që bashkia Shkodër, kryetarja zonja Ademi në atë kohë, bëri padi në gjykatë ndaj qeverisë. Edhe për shpallje, për mos shpallin, nuk pranoj shpallin e emergjensave nga bashkia, edhe për kompensimin, sepse ajo që ndronte në idenë se dëmi është të shkaktuar
si pasoj e neglijencës nga masat e institucioneve jashtëqeveritare. Si edhe sot që shumë, Agron, dihen hapat që ndërmerren dhe çfarë detyron ligji institucionin të dëmshpërblejë, kompensojë, rimbursojë, si duash më ta quajmë. Ideja është nëse ne nuk e shpallim gjendje fatkeqësisë natyrore. Nuk do të kompensimi, nuk do të kompensimi. Kjo është halltë. Banorët nuk do përfitojnë asgjë. Dhe në këtë rast ka një humbje ekonomike jashtëzakonisht madhe dhe sipas raporteve, dëmi ekonomik që shkaktohet Shqipërisë nga përmbytjet, zjarret apo këto fatkeqësitë të tjera mund të shkojë nga 2.5 deri në 3% e GDP-së së vendit. Pra imagjino se çfarë para e madhe, çfarë dëmi ekonomik i shkaktohet kur kjo masë 2.5 deri në 3%, nëse 50% e kësaj do ishte investuar në parandalim, ne do kishim për riaftosim apo rigjallërimin e ekonomisë pjesën tjetër. Prandaj parimi që investon 10 lek në parandalim, për të mos humbur 100 lek apo 1.000 apo 100.000 në përballimin e situatës. Tani këto bashkitë bëhen nga taksat, nga shërbimet, nga përveç varësisë që mund të ketë nga ky 4% që mund t'i japi qeveria. Çfarë kanë vetë këto në dispozicion për raste të tilla ku mund t'i vinë ndihmë qytetarëve? Atëre, buxheti i pushtetit vendor për mbrojtjen civile është i kompozuar siç ju thatë nga pjesa qeveritare, nga grantet e pakushtozuara apo nga fondi kushtozuar fiks që do të përdoret për këtë çështje. E nxjerrin nga ato ardhurat e veta, taksa, tarifa, mund të kenë dhe nga burime të tjera, donacione apo ndihma të tjera. Pra ky është grupi i burimeve që përcakton masën që bashkit mund ta përdorin. Për mua, legislacioni këtu është korrekt për këtë masë, nuk ka asnjë lloj problemi. Për mua çështja kryesore është nëse ti e vënë prioritet këtë çështje, bën shumë mirë. Edhe Shkodra, Lezhë apo këto bashkitë që ne përmendëm duhet ta vënë në prioritet. Për mua, ose cila bashki ka karakteristikat e vet, ka karakteristikat duhet i përshtatet, duhet i përshtatet. Po shiko, ne në diskutim me kryetarët në fakt gjithmonë kanë pas një gjë të tillë, nuk duhet të shpërndahet edhe ky buxheti për emergjencat civile me një formulë. Nuk ka kuptim që Lezhë për shembull të marrë të njëjtën sasi lek bars me një bashki tjetër që Hasin apo Kuksin, që nuk e ka këtë lloj problematike. Ndaj kjo krijimi këtyre formulave uniforme nuk jep asnjë rezultat. Por nga ana tjetër dhe bashkitë vetë që janë më të prekura në fakt, dhe ato kanë ato defektet e brendshme në mënyrën se si janë organizuar, se si janë të strukturuar, edhe ato se sa mjete financiare ndajnë për këtë çështje, sepse e dihet më që Shkodër, Lezhë, kjo punë kemi, apo edhe në Vlorë, apo edhe në Fier. Merri këto masa, ndërtoj strukturat institucionale dhe komunitare, ti kesh gati në përballimin e këtyre situatave. Por, nëse çështjet organizative janë një gjë tjetër, për mua problemi kryesor, shumë burokratik, shumë kohë konsumon, është mënyra e kompensimit. Legjislacioni e thotë qartë në fakt. Në raste të tilla, dëmi merret përsipër nga qeveria. Por, në të gjitha rrethanet, qytetarët kuptojnë fare qartë që marrin masën e kompensimit deri në 50% të dëmit të shkaktuar. Por, le të themi që e ka vendosur ligji, mirë është të merret 100%. Normal, kështu do jetë. Po dhe këtë ti nuk e merë, dhe këtë e zvarrit aq shumë me një seri të madhe dokumentash, me grupet e identifikimit, me grupet e vlerësimit, ta kaloi në këshill, se kaloi në këshill, kur e kaloi këshilli do konfirmim. Pra, ka shumë zvarritje i gjithë si proces. Po shumë zvarritje, po Shqipëria në tërsi nga pikpamja administrative është i burokraci e papame, pak kultura jonë është e tillë, nuk heqim dorë nga këto zvarritje. Po ku kalon në filtrat e këtyre komisioneve apo të atyre që punojnë në teren për vlerësimin e këtyre dëmeve, jo të gjithë mund të përfitojnë nga ky dëmshpërblim, kompensim që mund të jepet apo jo. Do të thonë ata bëjnë një farë vlerësimi? Shiko, ka një legjislacion i ka përcaktuar qartë për hir të vërtetës që kush e përfiton, si e përfiton. Ndaj janë dhe grupet e vlerësimit. Sigurisht mund të ketë dhe aty mendime nga më të ndryshme, por ka sërish grupe, qytetarët janë të lirë të ankohen dhe të adresojnë në qoftë se shikojnë që nuk ka gjëra që funksionojnë mirë për arsye jo transparenta, korruptive. Por në masën e përgjithshme ky sistem nuk funksionon mirë. Nuk funksionon mirë
thash, edhe për burokracinë, edhe për neglijencën, edhe për kapacitetet dhe për njohjen e sistemit, por mbi gjitha kur nuk ke mjetet dhe burimet financiare, sepse është e pafalshme që problemet e shkaktuara, dëmet e shkaktuara në 2017-2018 mos t'jenë trajtuar edhe sot. Tani, kur kemi diskutuar në studio për çështjen e bashkive në vendin tonë, fokus veçantë dhe rëndësi kemi dhënë edhe bashkive që janë në borxhe, në prag falimenti. Si mund të falimentojë një bashki agron? Kur flasim për mos shlyerje, mos pagesa, detyrime që duhet t'i kishte paguar ndaj keshit, ujësjellësit, çfarë tjetër? Keshit, atëre, për të falimentuar shkollaj në fakt, është si parat që ke në familje, i prish gjithë për rrushe dhe kumbla, feston vitin e ri shumë mirë dhe nuk mund të trajtosh apo të ushqesh familja, ta vesh mbathësh gjatë gjithë muajt janar, shkurt mars, apo gjatë gjithë vitë shkollaj. Më kupto, bën një fest shumë të madhe për vitin e ri, feston në një hotel shumë të mirë. Po, skema pasaj në një janar. Si menaxhohet ky borxhi pse ka ardhur. Pjesa më e madhe, unë mendoj që ka ardhur nga një disiplinë financiare shumë e gabuar dhe kam thënë edhe herë të tjera. Jo vetëm pushteti vendor që ka kusuret e fajet e përgjegjësitë veta, po dhe pushteti qendror, sepse çdo qindarë e pushtetit vendor kontrollohet në mënyrë të rrept nga institucionet qendrore, nga thesari, nga ministri. Po ato pse e lejuan? Pra, mbi 50% e këtij e kësaj e masës këtij borxhi që tashti mund të jetë 6.8, 6.9 miliard ka shënuar një rritje këtë 6 mujorin e fundit të këtij viti, ka ardhur si rezultat i mungesës së kapaciteteve për të shlyer borxhet detyrimet që ka pas nga investimet, pra kanë bërë investime, kanë bërë rrugë apo ujësienca, kanalizime apo shkolla apo çerdhe dhe nuk e kanë paguar kontraktorin. As pak seriozës është. Pra ti shpall tenderin, lidh kontratën, po ti nuk ke para në bank. Kupton tash si çfarë ndodh? Por ai kontraktori e ka bërë punën dhe ai ka bërë gabim fakti që ka investuar pa u qartësuar, por që edhe institucionet tjera kanë bërë gabim. Që është zinxhir gabimesh. Zinxhir gabimesh, po sigurisht, po dhe këshilli bashkiak ka bërë gabim, por në idenë hajtë ta investojmë herë se e paguajmë më mrapa. Pjesa tjetër pastaj janë ke ble mallra, shërbime, karburante, furnizime me lënd para për kopshet dhe çerdhet dhe nuk i ke dhënë lekë, s'ke pagu. I pjesë tjetër që edhe kjo është meriton shumë debat në fakt. Janë diku 8-9% e këtij borxhit total për vendimet e gjykatave, detyron gjykata bashkitë të kompensojnë dëmet që kanë shkaktuar bashkia dhe pjesë e madhe janë të larguarit nga puna. Ti e hek nga puna atë, ai mas 4 vitesh gjykata vendos ta paguaj për 4 vite plus një vit shtesë këtu plus kompensime tjera këtu plus siguracionet atje, edhe i bie një punojës mori 25 miliona 30 milion lekë vjetra duke jetuar në mes të Parisit apo në Gjermani dhe është në rregull ai. Pra për vend punë paguajmë dy. Kjo është ka qenë të shpeshta këto rastet në përgjykata që bashkia është detyruar pastaj në mënyrë të padiskutueshme, po të thuash se të 61 bashkitë kanë këtë problem. E kanë këtë problem, por është një pjesë e madhe mbi 45 bashki që e kanë shumë të theksuar, por në tërsi e kanë. Dhe kjo kanë do të kryesisht pas zgjedhjeve të 2019-s, është bërë, po të thuash, një masakër e vërtet. Një fenomen masiv. Po, u bë fenomen masiv dhe kjo, më tepër se sa më dhembe ekonomia në këtë rast i njohur si pushtetit vendor që merre me trajnime, apo rritje kapacitetesh të vendorëve, është fakti që Shqipëria nuk e ka luksin të largojë njerëz. Mirë që po largohen për çefin e asis largohet për çef, po largohen me vullnetin e tyre, por dhe ti ta largosh për arsye le të themi plotësisht politike ka ndodhur. Si po e largo? Ne ndihemi me mungesë kapacitetesh, nga ana tjetër ti gjej një pretekse për t'i larguar njerëzit nga puna. Është një luksi tepër, humbet memoria, humbet aftësia zbatuese. Edhe ka pasur raste që kanë agravuar edhe në sulme fizike apo plagosje të kemi rastet e fundit, po. Rasti Divjakës, rasti Divjakës, ja, pra këto janë situata të tilla agravojnë edhe deri në këtë pikë. Por nëse nuk duhet ndodhin në këto vite në Shqipëri gjëra të tilla. Ndaj edhe një herë më fal për kryetarët e bashkive, punëdhënësi, shefet e burimeve njerëzore duhet bëjnë kujdes. Nuk largohet tjetri nga puna se ke qef të parë syje. Nëse nuk zbaton
kodin e punës apo rregullore të tjera të shërbimit civil ti mund ta largosh, po jo me të rënd lapsit të hiqen 10 punë. Agron, bashkitë që janë zhytur në borxhe dhe kanë probleme më tepër në vendin tonë, nga 6-1, cilat janë ato që mund t'i evidentojnë? Atere, dhe mund themi po, dhe shkaqe që kanë çuar në këtë. Shiko, vazhdojnë të mbeten 5-6 bashkime borxhin që përbëjnë borxhin më të madh. Për shembull, bashkia Tiranë përbën pjesën më të madhe, le të themi 1/5 e detyrimeve që kanë. Po dhe fuqia, po unë e kam thënë dhe herë të tjera, kështu është, e vërtetë është dhe fuqia më e madhe që për Tiranën ky borxhi nuk është i mirë për askund, mirë është mos kesh fare borxh, por për bashkinë Tiranë nuk është një problem sepse motori i tij ekonomik e përballon. Por le të themi Vora, Kavaja, Rogozhina, Lezhë apo Gradeci, këto janë bashkitë vogla mesatare që unë mendoj që këto e kanë gangrenat, këto do t'a vuajnë më shumë, kur them bashkia do e vuajnë qytetarët këtë punë. Shiko, pse këto bashki, sepse nuk kanë, nuk sigurojnë të ardhurat të mjaftueshme, edhe është e qartë, tashmë vjet qeveria dha diçka një sasi parash që ja dedikoi vetëm për shlyerjen e bordeve, po qeveria e ka vendosur atë punë që përballoje e institucioni i pavarur, dili për zot bashkisë. Por ato duhet sigurojnë të ardhur, nga duhet i nxjerrin të ardhur, o nga taksa tarifat e qytetarëve ose nga taksa tarifat që do paguajnë bizneset. Në tilla raste bashkitë dhe thonë që ne kemi bërë përpjekjet maksimale, edhe unë i mirë kuptoj në fakt, por çështja është që këto dy grupe të mëdha taksa paguesish, qytetari dhe biznesi, shprehen se nuk jemi në kushtet e mungesës së dëshirës për të paguar, po jemi në kushtet e pamundësisë për të paguar, që lidhen me shumë arsye dhe kjo është fare qartë edhe në këtë nivel ekonomik edhe situata, në fakt edhe pjesa pandemisë ato dy vjet i ka dëmtuar në fakt. Por tashmë që jemi pak më të çliruar ekonomikisht, gjërat kanë një tendencë të mirë, por është i borxh që për mendimin dhe borxhi trashëguar nga qeverisjet e institucioneve bashkive. Shiko, unë e kam thënë herë, kjo është një legjendë urbane që u tha kot për propagandë do kohën e reformës që e kanë lënë komunat. Po ç'lën, ato s'kan lënë asgjë komunat, gjërat vogla. Sot ne kemi ky borxh është rritur me rreth 400-500 milion, por këto bashki që kemi sot brenda këtij viti. Por këto bashki që janë sot pjesa më e madhe kanë qenë dhe dje, kanë pas të bashkisë Tiranë, kush ja lo borxhin, as që komunë nuk ja kalon borxhin. Lezhës as kush, po Gradecit as kush, Shkodra nuk ka në pak. Ku flasim për bashki me borxhet, mos flasim pastaj për pjesën e sa fonda, apo sa kompetenca duhet kenë në dorë njësit administrative për t'i zgjidhur punë qytetarë. Shiko, qëndrimi im për kompetencat mbetet konstant. Ligji 139/2015 për funksionimin e vetë qeverisjes vendore nuk është ligji keq, ju jep mjaftueshëm funksione të drejta përgjegjësi këshillit edhe kryetarit legjislativit dhe ekzekutivit. Ka dy gjëra që duhet të zgjidhen në fakt. Duhet të ketë një vit të qartë prerëse ku filloi përgjegjësia e pushtetit vendor dhe ku mbaron dhe ku filloi pushtetit qendror apo agjensive të tjera. Pra, ajo që ne themi pavarësia ligjore. Pastaj, shumë rëndësishme, sepse në çdo sektor ndërhyjnë pushteti vendor, qoftë në arsim, shëndetësi, apo në të gjitha kompetencat. Diçka nuk më bën lidhje logjike në gjithë të historia, Gron. Kur flasim për çështje që kanë në përgjykata bashki të ndryshme të vendit, me punojësit cilit i kanë hequr pa drejtësisht nga puna, detyrohen të dëmshpërblejnë, etj. Etj. Ndërkohë nga ana tjetër, duket sikur kemi mbi ngarkesë të këtyre punojësve të administratës. Kjo logjika këtu është fare e thjeshtë. Ai nuk shkon parimisht, nuk ka kuptim që ti pjesë i largon nga ana tjetër, sto pra ti a ke shkurtuar, ke reformuar, sepse është normal, në qoftë se një organizatë, si që është bashkia, do vendosi të ketë një organigram, një strukturim të departamenteve, të bashkisti me qëllim që të mos të shpenzoj për kosto paga sigurime, po të shkoj më shumë të shpenzoj më shumë për shërbime, mallra dhe për investime, shumë mirë bashkia, bravo i qoftë, se bashkit nuk janë institucione për sigurua për të futur njerëzit në punë, ato nxisin punësimin duke zhvilluar politika fiskale apo duke nxitur biznesin, duke i afruar njerëzit në përbashki. Por
Tashti këtu duhet ta pranojmë, janë lëvizje politike. Hiqe Lenën, merre Prenën, hiqe Demokrat, merre Socialist. Hiq Kushurinin e tretë, merr Kushurinin e parë. Hiq Kushurinin e shoqes, merr Kushurinin e apo Kushurinin e gruas. Këto filma në Shqipëri janë të njohur këto 30 vite, por me thënë drejtën duhet i largohemi këtij mentaliteti, duhet ndërtojmë një administratë TV era dhe kultura e demokracisë perëndimore. Agrona Xhimali, shumë faleminderit që ishe me mua në studio. Faleminderit juve. Gjithë në vend analiza sa i takon paktën pushtetit lokal. Faleminderit që ishe me mua. Dashur miq, shkëputemi për një hapësirë publicitare, rikthehemi vetëm pas pak në pjesën e tretë të fundit të ABC Live.